Në këtë të veçantë, të uroj për kontributin tuaj të pashaqe. Gjatë këtyre viteve në shkollë, ju keni qenë një frymëzim i vërtet për të gjithë nxënësit e klasës tonë. Ditë pas dite, ju keni sillur një ndriçim të veçantë në klasën tonë, me pasionin tuaj për mësimin dhe për kushtimin tuaj të pakurtyer ndaj shërbimit tonë. Mësuesja jonë është një shembull i ndritshëm i përkushtimit dhe pasionit për arsimin. Me guxim dhe durim, ajo na udhëzon në rrugën e dijes dhe na ndihmon në zhvillimin tonë si individ. Me një zemër të hapur dhe një mendje të përulur, ajo na inkurajon të ndihemi të vlerësuar dhe të fuqizuar në çdo akt të rrugës sonë të mësimit. Ndërmjet udhëzimit tuaj të menaxhera dhe përkrahjes së patundur, ju keni ndihmuar të formojmë vlera të rëndësishme dhe të zhvillojmë shkatësi që do të na shoqërojë për jetë. Faleminderit mësuesi për vlerat dhe njohurit që na dhuroni çdo ditë. Ju jeni një shembull më i madh dhe burimi i frymës sonë për të përjetuar dhe për të arritur gjëra të mëdha. Urime divine, ju urojmë shëndet, lumturi dhe suksese në të gjitha sfidat që do të përballeni. Me respekt dhe mirënjohje të tij klasat e 5. Faleminderit. Still.